Operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike u jep një tjetër mundësi abonentëve debitor, familjar apo biznese, duke rikthyer skemat lehtësuese. Pas kadimit të afatit në muajin qershor, nisur nga të dhënat e debitorëve, së fundmi Këshilli Mbikëqyrës i hapi dritë jeshile OSHE-s, që të riaktivizojë skemat lehtësuese të pagesës me këste dhe të reduktimit të kamatës deri më 70%. Afati i cili skadoi në qershor të këtij viti. Pjesë e skemës është konsumatori familjar, i cili shpreh vullnetarisht të kryejë pagesën e detyrimit me këste fikse mujore me vlerën 2800 lekë, ndërsa për konsumatorët familjar të kategorisë ndihma ekonomike, pensionist krye familjar, detyrimi arrin në 1200 lekë në muaj. Sa i përket debitorëve, kategoria biznes, reduktimi i kamatës arrin në 50%, mjafton që të paguhet detyrimi. Operatori i shpërndarjes së energjisë thekson se bëhet fjalë për detyrimet e krijuara deri në fund të vitit 2016, ndërsa ata që kanë krijuar detyrime edhe në vitin 2017 duhet të paguajnë borxhin për këtë vit dhe më pas hyn në akt marrëveshje me kompaninë. Sipas të dhënave që prej muajit të dhjetor 2014 janë lidhur me OSHE-n 390.000 akt marrëveshje nga abonentët familjar dhe biznese.